dy tendera me vlerë rreth 11 milion euro të firmosura në kohën kur ministri i Bujqësisë ka qenë Edmond Panariti janë dorëzuar në prokurorin speciale SPAK. Bëhet fjalë për prokurimin për shtrimin e rrjetit të ujitjes të 2800 hektarëve tokë në Divjakë dhe për blerjen e 1920 lopëve. Totale me 11 milion euro të taksave të tyre qytetarëve shqiptar. Kompanitë fituese janë JV Alba Konstruksion dhe Curri SHPK për tenderin e parë dhe Natural Farming SHPK për të dytin. Ka qenë deputeti Myslym Murrizi që ka denoncuar dy prokurimet e realizuara në vitin 2013 dhe në 2017. Sipas tij, sistemi i vaditjes nuk është realizuar. Tendrin e vaditjes me pika kam rënditur disa argumente në kallëzimin tim, qysh nga sahati i ujit që duhet të paguajnë qytetarët apo fermerët e Divjakës nëse kanë marrë ndonjë pikë ujë nga ky vaditje me pika, deri tek shtirja e tubave, marrja ujit ëmbël në lumin Shkumin e të gjitha me radhë. Sa i përket blerjes së lopëve, ai shtoi se prokurimi është me vlerë shumë më të lartë. 3 herë gjysmë shtrejt se sa çmimi i tregut të imshjerrë. Ftoj SPAK-un që të koordinoj dokumentacionin për të dyja rastet të lopëve me doganën, se sa ka ardhur lopë me Danimarka dhe ku janë shpërndarë, kush është çmimi i deklaruar në faturë. Duke theksuar se shqiptarët nuk kanë luksin të paguajnë 11 milion euro për tendera të tillë, Murrizi kërkoi nga prokuroria speciale SPAK hetimin e dosjeve. Pikërisht gushtin e kaluar në institucionin e ri hetimor, Murrizi ka dorëzuar edhe dosjen për uniformat e policisë, për të cilin u urdhërua ndalimi i disa zyrtarëve të prokurimeve.